Përshëndetje. Un kam një ide se si të argëtohemi në këtë kohë. Duhet të marrim dy copa letre të prerë në mënyrë të barabartë. Njërën duhet të ngjisim në këtë formë. Më pas, e palosim këtë, e presim. Dhe me këtë do të bëjmë krahë. E presim në hark. Dhe me pjesën e mbetur do të bëjmë kokën e zopit. Dhe ta rrotullojmë dhe ta ngjesim. Nëse kartoni është i fortë, nëse letra është e fortë, mund ta kap edhe me kapse, por në bisht jo. Do t'i presim krahët për gjysmë. Do t'i bëjmë cepa që të duket sikur të jetë pupël. Krahët do të ngjiten para se të ngjitet koka dhe do të ngjiten të shtrembër, jo të drejtë. I bëm me ngjitës. Dhe ngjesim. Kur mbasi kemi prerë krahët, mbasi kemi ngjitur krahët, do të kapim dhe kokën. Ja, e ngjita kokën. Do të bëjmë sytë. Mbasi i bëjmë syt, i bëjmë mëngjit. Ngjese. Pas e kemi ngjitur syt, do të ngjisim dhe vetullat. Më pas, do të ngjisim dhe këmbët.
Dat öncesinde strepin.